Ladies and gentlemen, hello nuk filmë, jemi në pjesën hello e tretë emisionit. Jemi këtu me që atipin dhe me Donaldin. High five. Dhe me mua. Po, jemi që të tre, high 25. Doja të thosha për këto, për kuriozitet. Tani do flasim për kuriozitetet ndryshme sepse u hodhën këta çuna dhe çupat e chatit edhe po diskutonin me njëri tjetrin, po zihen me njëri tjetrin në komente, domethënë kemi apo s'kemi nevojë për kalçun ku rritemi sepse i futi Donaldi share para reklamave dhe iku. Jo, mos i futon share, futi chat tipit. U share olla, ka njerëz që kanë kështu reaksion chat tipit olla, që kështu është vërtetuar skencërisht. Kaq. Atë që di atë thash. To ka shumë bullak olla, s'është thjesht. Shumë thjesht. Ka persona që skencërisht, ose sa do ti që ti e thjesht olla. Si na hodhe të duke shesh ty nuk e tila. Po, e vërtet, to është kënëcërisht. Qatip i ka fajt, po, a kemi nevoj për kalqyum apo jo? Tani, në komente thonë që a thonë Donald Jeqik me lartë e komente. Njeri thot që nuk kemi nevoj. Po, su gjukë thot s'kemi nevoj, ka drejt Donaldi. Te jo, pa e fut kot Donaldi, duhet mungesa këte ende. Po, është për të bërë kockat e forta di unë. Po pra, ekziston. Me qumës nuk e merë kalqyumin kurit e shtot su gjukë prap. Jo, e merë për të marë, se ke nevoj, po e merë. Mendoj unë. Pas i rritesh kalqumin duhet ta marrësh në burimet e tjera. Ndërsa pjesa që tha Donaldi, se marrim, çka na duhet i vogël, dhe s'ka nevojë më kjo. Është gabim thot. Ma futi këtu. Po tjetri thot që s'është barkim. Nuk e di, unë di që s'është e thënë që ta marrësh dhe nga vetëm nga qumshti, mund ta marrësh dhe nga kosi, ku diun se pjesa e qumshtit, dhe nga djathi. Dhe nga mund ta marrësh na lëng frutash, si për shembull lëng portokalli me arkokosi, fortifikim kalciumi. Qumshi i arkokosit. Për prodhim kosit me javë thotë kasa dush, po me javë. Mund ta marrësh nga ç'është winter squash jo, çati. Mos është një lloj shalqiri. Winter squash. Winter squash. Po më kujtohet. Është po, është një lloj kshu, është një lloj jo shalqiri, një lloj kungulli. Winter kungull? Squash. Po po, jo, po, është një lloj kungulli. Quhet winter squash. Mund ta marrësh dhe nga ai, dhe ai ka kalcium, jo dhe aq, po tani ka. Kemi nevojë për kalcium, po ka edhe mënyra të tjera për ta marrë, se qumshi ka yndyr që s'na bën mirë thotë. Pikërisht, atë isha duke thënë unë. Jo, gënjen. Ka yndyr. Jo, to ka është shesht, ku e di ti. Përqind e yndyrës kot nuk e thon edhe te shish ose te kutia, që 3% yndyr, 4% yndyr. Soy beans. Na jo, mund ta marrësh nga salmoni, nga po, mund ta marrësh nga almondi, nga të gjitha këto gjërat që ke këtu i ke shkruar këtu, dairy cheese, yogurt. I ke nga gjitha këto se janë më të larta në kalcium për shembull. Por shumica nga gjitha ato gjërat janë kanë të bëjnë me këtë pjesën e, domethënë me këtë pjesën e qumshit. Kjo është e gjithë shkenca. Po, siç e thotë Suxhuku, kjo është e tëra shkenca. Në vërtet. U jot pas dinë në Elbasan thotë njëri. Në Elbasan po të përshëndetën, të pashka larg, të parafilin. Si përshëndetëm, sa fotografi kanë bërë diet çuna? Nuk kanë bërë asnjëherë jetën. 25. 25 e sipër. Si, po një byreçka thotë. Ha? Po ke ngrënë byreçka. Ah, më ka parë atje po, më ka parë kur ula. Atje që i vetëm një moment që zbëra fotografi. Gjithë ngrënë byreçka vetëm më mora pica. Po sa kanë bërë dinë, nuk kanë bërë. Tani, hidhemi te pjesa tjetër që doja thosha, sepse pyetën njerëzit, o Jul than, po të vemi në Big Brother, në Big Brother, në Survivor. Çfarë do ham? Ton vetë ti tani me një thikë në dorë, çfarë do hash? Një nga gjërat që mund të hash janë ato lulet e verdha që quhen zakonisht dandelion. Dandelion. Ato lule të verdha mund t'i hash ato. Janë lule. Ure, mleth lule dhe i ha. Jo bar, po lule. Thon, një tjetër janë kopurdat e egër. Frutat e ndryshme, duhet t'i njohësh ato. Prit, s'kemi vet. A, të pasoj. Frutat të ndryshme, si për shembull manaferra, njërën tjetrën ato që gjën rrugës, ku diun, lajthi, çdo gjësh atje, mund t'i hash atje. Bëni gati se po vjen Survivori e do ngeleni pa buk, do disni për buk, do thoni na diç luli. Luli. Whatever. Po. Vullmeti është kryesori, thot njëri, po. Po të kesh dyqen, vullmeti është më kryesori, më familje në gjallë. Tani, mund të hash lajthira, arra, njërën tjetër që a gjën nga gjitha këto. Mund të jesh asparagus. Asparagus? Po, po e gjën ati. Edhe ha? Po, po e hongre atë. Mund të hash, si qëto dhe që ati për kërpulla të ndryshme, më ndje kure hash, dhe pas taj do futesh ati edhe. Oh, yeah, baby! High five! Ose, oh no, baby! Oh, no, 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 mund të hash mish të ndryshme. Pra në qëfëse ti kap një lepur. Ajo, pastaj edhe do të ndash me miqtë tu të Big Brotherit atje. Mund të hash lepur pa. Ose breshk. Hajt me bretkosa. Bretkosa më dha që unë ka shima jam bam bam atje. Edhe pjek qëfëse ti të bëzjarë. Më fali qik, francesët hajnë kom të bretkosës. Qa në rëshimi? Po francesët që nuk hajnë se nuk lahen e bra. Francesët nuk lahen. Kërmil kom bretkosa. Kërmil. Prit. Edhe mish plumi. Mish plumi në e kanë. Mund të dalësh për peshkim. Po, del për peshkim. E vështirë është e peshkimit. Edhe kapë një peshk. Po e vështirë, po jo e pa mundur. Kapë një peshk atje. Dil, bam me furkaqe kështu, tuk për të kapur peshk. Ajo, pasaj. Si te
se kishte The Castaway me Tom Hanksin. Që mund të hasht tjetër fruta të ndryshme mund të hasht. Portokale, limona. Si quhen ato që studion për bimët? Ulin krepash një herë, me ujë deti. Po, jo po. Po lloj-lloj që mund gjesh ndonjë dardh aty, mund gjesh ndonjë gjë. Apo do të jeshe herbalist, të njohësh gjithë bimët, gjithë domethënë çfarë lidhje ka me bimët toksore, rënjët? Po në beherë do të gjesh arrat e lajthit thotë njëri. Shumë ide e bukur, hajta bëjmë fjalë. Plus mund të hash edhe insekte. Mund të hash insekte thotë ja tipi. Po, e vërtet kanë proteina, varion. Mund të hash insekte thotë ja tipi, të hash meri manga, të hash çam të. Ekziston valla. Po të hash. Jo meri manga, jo meri manga, jo do të bëj dallimi, sepse për shembull tarantula, se thonë që është elmuse kështu. Tarantula, tarantula që mund të han. Po do të pritën këmbët ose atë pjesën e barkut të të presë shtonjët normale, jene ngrik. Jo, jo, ti ishish këmbët, po nuk e di si është ajo pjesa, se kam patë bërë kryer, se është një serial. Ti bësh makarona të pjekura. Ja, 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 e të s'han, ç'a? Ti bësh këmbët grep për peshqit. Edhe halet e peshqit ti bësh kështu. Po ta antula nuk ka kocka, është thjesht dinar. Çark për zosht. Po. Mund të bësh çark për. Dit bësh. Janë ato çarqet që vë fard aty, edhe po me kuti. Ose me dit ta bësh ti. E kam parë në YouTube. Bravo. Ka gjë që s'bën çati, çati bën fëmijë këtu. Në teori, e? Në teori. Se praktisë ka parë. E ka parë në internet. Kaca kaktus e brënda, po. E ka parë në internet. Merë proteina insektet, tot. Po, merë proteina insektet. Ta shi, ke miligona mjallë? Prit, janë miligona mjallë që ka parë. Po, normalet, Survivor ju dhe shikoni. La. Në shpivu, dhe shikoni kështu. Kur të mungo ushimi, nuk ti intereson se qa ke para, vetëm të dish. S'folli që ato deri tani thot njëri sa u përmend ushqimi u ha direkt. Po si u ishu edhe do të mjetoj tashi. Qose do mundosh ta hash do aja gjarprin po do hiqë ato dhëmbët ose ta nxjerrë komplet organin. Po valla pri kokën edhe vazhdo pjesën. Jo jo. Po thë do të flitë. Qose ke pas dokumentar gjarpri ka një si pjesë. Jo jo. Gjendra, gjendra qoftë. Gjendra? Po gjendra. Gjendra? Në pjesën trupore e ka tollë ka helmin. Do të heqish atë? Prapa veshit. Prapa veshit do të heqish komplet. Prit më poshtë, gjë prapa veshit. Po jo. Ja, ti se këtu është problemi, nuk e di ti ku është gjendra. Se këtu do studiuar çdo gjë. Mirë, valla, e merr gjarprin kështu? Po. E ndon pjesë pjesë edhe shkoj ku s'ka gjendër, ha, ku ka gjendër mos e ha. Po, ai po do studiosh para se të bësh ato gjë. Po mund të hash lakra të ndryshme thon këta. Ajo po, është lakra të ndryshme, për shembull lakra të egra, nena, çu thon tire njëra tjetrën. Po, po gjete, po i njohë mund të hash. Po i njohë keq. Faleminderit që morë pjesë te Survivor-i. Mund të hash vezë. Për shembull gjen një folë struci, edhe bën një vezë kaq. E di si të sule struci me ato koma apo s'më pa? Po, mos ti atje struci them. Po, po, po. Struci është një kakashë. Ti atje jeni dy, një vezë njëri një për tjetrin. Thotë, "La la la, ti të struci vezë, ti të mbavi nervë." Po e i gjë. Kafsh, më frikat saka që është struci, po ama po i morë vezët të sulet. Pse është frikat saka struci? Është frikat saka. Normale, çdo gjallë ose më. Vezën, po ti aprikosh. Çdo në për të voglin e saj bëhet copash. Ashtu si dhe njeriu. Jo më struci që e ka gjithë pa mbrojtur fare, sliviz ajo veza. E pa çelur. Normale, do ta mbroj. Se ka gjithë e saj. Më fal Juri, se ndoshta ti e di. Sa shpejtësia e një struci? Se di që është më shpejt se ajo e leopardit. 40 km në orë. 20 km në orë. Ne kemi më poshtë se struci. Ne kemi 20. Po jo, se kemi 20, se Usain Bolt i kapi 40. E kapi 40? Va? Po ne mo, unë që jam i thjesht 20-25 për i kapa. Po vezë më ta. Me vrapa. Me vrapa. Po jo, burkuarin 20 që në ti qartua. Po ti është të Survivor i qaloj që mshim mund pish. Për proteinat e to. Po 10 dit do jesh ati, se zdo jesh. E po ta shi vare të nga loj qumshit. Qumsh dalon dyshe. Strucat që thosh e ti. Po qumsh bletë. Strucat që thot që tipi që duhet ta fusin kokën e rër, se janë frekacak. Asnjëherë nuk është parë në instruci vërtet që e fut kokën e rër në jetë, në botë. Ja, shpend frikacak, po ama jo, për vezën. Ja, është për rall, asnjëherë nuk është gjetur asnjëri. Po. Tani, ç'a do haje ti Donald? Apo do rrihet 10 ditë pa bukë, apo do haje shumë para se të vejë në Big Brother, në Survivor? Kush thash do vjen Survivor? Nuk do vjeti. Jo. Unë kam mund me talla, le të. Jo, në jon televizion. Jo televizion. Besin s'ka qenë më. Jo. Nuk vete 10 ditë. Mirë, hajde, më qenë se do vjen në kështu. Do t'ja gjej jam kodi. Unë sam ishma, për se më ndërdis nja për buka atje. Hudi unë do gjenja, po të kishë në i mollë, në i dardë, në i gjërë, kështu perime. Aj, që perime se do... Fare, fare? Po të halën dyja faqet. Po që, si të gjenja, tasëm se jenë sazan? Po të vërtit që njërë, po s'ka gjë,
Do thres një help, do vjen në mendje do ikni ato. Do të shërbej kjo juaj. Do bëj. Do të disja për bukë atje. Nuk do rri 10 ditë pa bukë. Si 30 ditë pa bukë. 30 ditë pa bukë. Po pse më duhet 30 ditë pa bukë? Na thua një teori që beson vetë thot njëri. Ta them një teori që beson vetë. Teori që s'është e beson. Ta them një teori. Beson, beson lera të bën kështu. Un besoj që nëse një njeri i mirë, gjërat e mira të vijnë vetë. Mjafton ti të bësh gjërat mira, ti je i mirë. Të vinë gjërat. Kupton? Është thjesht duhet të kesh intencionin e mirë në mendje. Po, edhe ushimi vjen vetë. Shikon lepurin ai se vjen vetë ai. Po. Po. Është si punë macës e pulës, e kafshëve në përgjithësi. Vetë ti ti kapësh njërin e tikin. Ulesh ti rrit, vjen vetë. Kështu është. Po fali çik, njeriu primitiv. Si punë aty rën vjet gjithë ata, ju intervistë do mbështi mua ata, edhe ulani cep atë umblodhën njerëz. Jul. Ti di shumë mirë që një primitiv që ta zbuste ujkun, i ka hedh mishin. Dhe pastaj u ofrua ujku që të krijojë këtë lloj misie. Nuk të vije ujku kështu me lezet. O ç'është bo ky? Tamë. Po varen nga tërheqja po thon. Po je pozitiv do të rresh pozitivitet. Ah, okay. S'është nevojë të hedhësh mish. Po, po, po je magnet, po je pozitiv do të rrejësh negativin. Ah, okay, çka është kjo? Polaritete. Kalon polaritet. Ora më pyetat ja futë kot thot njëri pse gënjen thot tjetri. A më pyetat për një teori që besoj. Ç'doni tani? O bella e madhe. Kur je për intervistot? Apo ku jam? Ku jam? Jam për intervist. Ku? Gati jam për intervist punë e madhe. Do shpërndajmë qik në pozitivitet. Jo, se pulcasem në pozitivitet. Our positivity. O, ka dal pozitiviteti në veshët e vra. Shtu ati. O, të kishë. Ka ik pozitiviteti në mënte kokës. Kemi dal nga nga tjetër. Jemi pozitiviteti du du të rrëtëzuar. Aq shumë se që pozitiviteti rëzohemi. Gjdo pozitiv, gjdo të është, tani, e di qa djova? Sepse vdiqja e tipi, Toriyama, që bënde Gokun. E di pse ja bënde flokët Gokut ai të verdha? Ha një. Që bënde Saiyan, Super Saiyan. Po që mos të lodhej shumë asistenti i tij kur asistenti i tij kur vizatonte, se këta i pikturojnë kryesoren edhe merret asistentin me ngjyrosje me gjëra. Edhe me të ze se janë bardhëzi ato mangat, e kupton? Po. Edhe duhet të bësh një nga një fijet njërën tjetër, kështu që ja la të verdha gjëja që dukeshin të bardha në atë në manga. Në vizatim. Në revista thotë, mos të ndryshojnë ngjyrën e flokëve, edhe kaq, mos të lodhë. Në bardha i vetëm i bënte këto gjëra tanash. Edhe vetëm kopertinë ja bënin të verdhë, për shkak se kishte shumë ngjyrosë në pak. E lecoj punën asistentëve që kishte. Një herë një kohë në Amerikë, për çdo sëmundje u thoshin vetëm burrave, jo grave. Për shkak se kishte sëmundje njëra, gruaje George Wallace nga Alabama, që ka qenë kudo governor, nuk ja than asaj, ja than vetëm këtij. A dini ti këtë? Jo, se disha. Me dhe thonë drejtën. Duke një eshën që se do thoja dhe oj, disha, jo po kam dhe kjo, jo po këtë. Nuk e disha. Shë Spike Lee, një regjizor i vjetër, negocioj me një këshu nga këta lordët e drogve në Brazil, kur vajti Michael Jackson i në 96-ën, që do bënte atë, they don't care about us, që të gjiron të edhe ky. Do të foto njërën tjetërën. Ky që e regjizori, këtan që bëri atë, bëri videoklipin. Edhe po tjetë Michael Jackson i këtu, i tha ta garantoju nuk do ndodhë asë njeke që, se vajtë i e gjyrojnë në Brazil, po këshin frikë mos i mirin penjë. Wow, e të kishë edhe vajtë nuk kontaktuan me shtetin, kontaktuan me atë tipin. Ue, të bësh marveshje. Nuk preke me dorë. Sa të jesh me mua? Që është e vërteta. Tani, në lajmet të tjere që kam dohdu, 56% e pilotve janë komercial. Kanë pranuar që në një moment apo tjetër kanë fjetur ndërkohë që jepnin aeroplanit. Si kanë fjetur? Ka fjetur plinin. Tamë kushtisht. Edhe 29 para ca ditësh e lexova. 29% e tyre kur janë zgjuar kanë parë pilotin tjetër që flinte. Po mu? Flinin të dy. Ah, ishte ajo autopiloti, ç'është? Nuk kem mbajmën për kë linjë. Ja dhe kish dalë nga kursi madje. Para ca ditësh e lexova, kish dalë edhe nga kursi avioni. Finin të dy pilotët e kësin marrë kështu me të rezi. Edhe thua ti, pse vajta unë Tenerife? Isha njësë për një tani, po. Jo, kështu ditëm. Po. Ujku në zi nuk e kanë zbut kur, thot. Vetëm ujku në grijet e bardhë, që nuk është aq agresiv. Jo. Po tani ujku qime në ndroni, thot. Po aroni se sakon. Më mbarë mund të njëri në vlorë që bëm fota, po, më së visë mamën. Parë të pikësh. Qa thot? Jo, nuk thuajnë ato. Lena tani. Është e vërtetë thotë se ti dhe Prince Leka do futeni në ferm, thotë. Nuk thuajnë ato, janë jemi shumë shpejt për të thënë detajet, lutem. Nuk i nxjerrim. Është e liçme të flosh thotë njëri, po. Mhm. E liçme është, po tani
Si mendon ti se erdhi Ryanair-i? Po. Sot është dita botërore e gjumit. Jo, leja vra, po ne madh. Dita botërore, e thamë në mëngjes, po serdhet ti qen 8. Hekurose bluzën, thot njëri kur të ke shkon. Hajde ma hekuros ti të ta jap. Okay. Se shme se mirën, se që bëjnë, se që tonë. Unë se që kam këtë bluzën. Unë po të përpiqem të bëjnë njëri pozitive dhe të kënaqesh. Qërë marrë kesh kjo? Jo, ajo është Dolce Real Madrid. Guin bi. Më duke të mamë si Al Nassri. Real Madrid bi. Ajo është Real bi. A kam këtë afim, qo? Qënë këto marka të qoditëshme që ne vejshim. Si format atus. Që është me aeroplan, me që se tha për aeroplan. Humbiste 500.000 euro në orë në 2021. Po? Të shia ma thoni juve të Tokis rumbullakit. Pse avion i kur ecën, nuk e mban bëthën për pjetë. Kur është e rumbullakit. Hajde. Se të me për pjetë, se s'kuptova. A është rumbullakit? Po. Dhe më thot të... Së është ta që math avion? Të jetë me këthesi qik. Nuk është ta që math avion? I math avion? Do të tregoj në një vend se sa e madhe është bota në krahasim me aeroplanin, gjithashtu që nuk bën fare. Se ti mund të ikësh drejt atë ajo të tërheq kështu. Okej, okay, ecën drejt, ka tërhequr, ecën drejt, ka tërhequr. Ja, ja. Ma fikse. Nuk funksionon ashtu. Mirë, po. S'ka sens ashtu. Nuk funksionon çati bim. Edhe ky Lufthansa që thon, 18.000 aeroplan i lëshoi kështu bosh, vetëm që të mande spotin e aeroportit. Ue? I lëshonin, e thon pastaj për ngrohje globale, ftohje globale Lufthansa, vetëm 18.000 aeroplan i lëshoi bosh vetëm me pilotin. E bënin udhtimin. E bëni kot udhimin pa njerë brenda. Humiste 500.000 euro në orë 2021. Imagjino paguash për këtë, hajt. Imagjino edhe pastaj na thonë riciklo. Riciklimi është për ata që janë vegan, vaje vegetarian. Nuk është për ne. Për çati pin që do bëhet vegetarian. Sa lek do të bësh vegetarian? Unë po jam vegetarian? Po. Çfarë po ofendon? Ofendon. 1000 euro të bësh vegetarian. Mo ofendon. Çati pin të zgjon nga qoftë. Ma ofe duat. Kolla ish dorë nga femrat se nga qofte. Sa lek do të heqish dorë nga femrat? Shko. Në fakt nga të tëra, jo nga të tëra minus një. Ta shi pra tjetë për nga të tëra minus një kemi heqër dorë. Po nga të tëra se qim do të dorë. Sa lek do? Nuk bët. Sa lek do të heqish nga qofte? Kurla. Edhe triljant mi apësh ushimi shishen. Për mua. Jo ushimin, jo. Të heqish vetëm nga mishi tham. Jo në ushimin. No. Bilanc. Ça? Bilanc. Ta se ta freelance. Jo, jo. Balanc, fal, se tash. Bilanc. Se më shumë mish sa perime. Po, është balanc, bilanc. Një dhënë orë nga tron. Nuk është. Më shumë mish sa perime. Një dhënë orë, një lloj. Ajo. Po, po. Nëse në gjëra të tjera që kanë ndodhur, flasim tani për Emma Stone, e cila emrin e vërtetë ka Emily Stone, po atje kur regjistrohesh për aktor në Amerikë, mund të kesh vetëm një emër. Ndaj kishte patën përpara Samuel Jackson, ndaj kjo e vuri Samuel L. Jackson. Ah, okay. Emma Stone, që një emër Emily Stone, e vuri Emma Stone. Oh. Kjo Emma Stone është ajo tipe që kishte filmin ato Truth, si që kjo? Poor Truth. Things, që ka dalë tani. Cop, cop, si film, ose shikoni. Dhe. Ishin bërë të Oscaret, kishte fituar Oppenheimer, i thoshte 7 Oscars të ndryshëm. Po dije se sidomos ai si e ka ai aktori që ka luajtur Miller, Thomas Shelby, si e ka ai. Ai ka marrë çmime të jashtëzakonshme, ai kanë gjetë tamam aktorin e dur për të përshkruar se si është krijuar bomba atomike. Po ai bosi është në konkurrim, edhe në avantaj për të marrë rolin e 007-s. Është. Not bad. Miriam Nabatanzi Babirje. What is that? Është një grua që ka bërë 51 kalamaj, 44 prej cilve janë akoma gjallë. Ja zot të ta njësë karjerën që i vogil që atip. Ja zot të po si eshin koma, jesh. Jo, si eshin koma, akoma, vla. Si s'po e kuptoj, 51? Kësus kërë e ki par një tup si bërë. Deri në prill të 2023-it, që është bërë kjo gjëja, kalamaj me i vjetër i saj, është 31 vjeç, dhe me i ri është 6 vjeç. Edhe është single mother. E ka lënë burrit 2005. Ma beti si është në këmbë, beti si është. Se ledzova me që ledzova këtu fush pjellore. Kush interesohet për single mother, kjo është, ka pasaport amerikane. Kje toka? Po. Po. Që se vetë të mbjell është njerë, mbjell dy erë, mbjell tre erë, prap toka atje është, nuk është televizit. E, mora dhe është. Kështu që s'ka si të rinë në këmbë. Po, si rri toka në këmbë, kur e mbjell shumë e. E, pra. Hani mishë artificial o vegan atët.
Ço shmesh artificial, sallator, tu shmesh. E thot të mish tofu, tofu, çaj në tofu. Tofu dhe sallam, kastravec për ju që jeni. Ja, nga, nga Tirana e si fëtibje. 51 kalamaj. Edhe është single që na 2015. E labur. Qato? E labur jo. Ne, më shkeri syrin, ne. Në 2015. Po ta vesh atë teorin që diti ta bësh praktikë. E, po, nga 51 shko. E... Që në 2015 në shbeqare. Apo 2005. Që në 2015. A, ma që. Kalamaj 6 vjetë, shkëshu. 10 vjetë. Beqare 10 vjetë, që atip. Jepi. Gati. Nga ishte, më falj? Po që në cika më për nga ishte, në cika që ti atë teori, në? Si që konë të patenta, që vete e jep dhe e merë, duhet a jepshe praktikin që të marrë patentën të mamë. Pik merë e praktikin, në për. E pra. Po, sa poshtë kanë gërmuar njerëzit, thoni, në tokë? Si sa poshtë? Sa poshtë? Lartë e dim, kanë vajtë në vëndë, poshtë sa kanë? Sa kishin gërmuar, në Rusi më duket kishin gërmuar. Se mbaj mend, disa kilometra. Qatë o do të njerit, të doli fati prap. Kure qatë o si del fati për dit, po. Kure ka lënë dhe këtë burri, thot, që të bim në tjerët. Pash din Elbasan, thot, bet qefi. Ha, sa poshtë kanë vajtë, thoni? Sa ishte më? Sa kilometra, thoni? Po ishte më dikunja 80 km. 80 jo, 12. 12262 metra. Po shkojmë më poshtë 120 e kapi Magna. Po pra se kishte 12 km. Kapi Magna këtu në Toksore dhe u shkri. E dëgjosh na u. Dëgjosh na tha. Au. Kishim parë xhinda që atit. A e zhurmat e di, e kam parë kështu si form video. Që po të gërmoje më thellë, dëgjosh na. Nuk mund t'ia vësh emrin kalamaj çat duash. Ka një list shteti edhe do ja vësh ose Bjork ose Bjorn ose ku diu sa emra tjetër. Po ja më duam vë Anthony. Nuk mund ta vë. Ja të doli ky Anthony më. Po për ty do bëjmë një përjashtim valla, vetëm në 2005-ën Michael Jackson i kishte të tërë soundtrack-un e 2000 e filmit Charlie and the Chocolate Factory, të tërin. 20 këngë brenda njërën tjetrën gjitha këto, po kur nuk i dhan rolin e Willy Wonka's, aty e hoqën. Mos t'i japësh Michael Jackson i rolin. Wow. Po. Atëherë s'u dha fare këngët këy. Po di se ka pasit kë ka pasit kaluar le të themi ndryshe. Kush? Willy Wonka? Jo, Michael Jackson. Michael Jackson. Po. E ka pasi kaluar ndryshe dhe i ka dal i çik nami keq. Edhe një të tashme akoma më ndryshe. Po, se ka qenë kompozitor, kompozonte kurse tani dekompozohet. Po, dekompozohet. Po. Bilioneri. Marcus Persson. E njëni? Po kë më emri Persson. What's Persson. Your surname Persson? What's your name? Persson. Human. Po çfarë personi valla? Njëmën. Njerëzit po i bën përshtypje ky Anthony i çat tipit. E ka përmendur një herë tjetër thon, çato. Mos ke ndonjë rrugë. Ja ke vënë Anthony që mos e njohëm ne. Këta kalamaj do ja vënë Anthony. E kam thënë. Anthony. Ç'a mund të dhia emër për shkak se do kisha. Valla shqip mo, ç'është ky Anthony? Gërmuan 12000 metra atë. Antonio, ta vënë në italisht. Antoni, Toni. Antoni. Gërmuan atë njerë 12000 metra. Në italian. Gjetën Alfred Sakon. Ky Marcus Persson është bilioner, miliarder, që ka kryuar Minecraftin, s'ka marruar atë shkollën e mesme. Kupton ti pse jemi miliarder nëse s'kemi marruar të mesme? Jo, përgjithsisht ata që kanë bërë shkollë nuk është janë për milionerë. Për miliarder. Ë miliarder. Ka bërë po ka bërë Minecraftin, nuk është se di s'ka bërë shkollën. Ikni në shkollë. Do bëj Minecraftin ai. Edhe Bill Gates. Ha. E la të lartë. E la të lartë. Po la Harvardin vëlla, nuk la. La Harvardin, nuk la bojësorën në kampus. Po të ngrije majta do marrë shlek, vla. E, ku të thosh, po të rrejmë majta më gjithë në këto moment. Po të ngrije majta do të lëmë pa biznes, po. Edhe aji, si e ka, Mark Zuckerberg u la shkollën, po në të mesmen i kërkoj Microsofti një faqe që kishë bërë edhe suada. E hapi falas edhe në të lartën kështë e bërë Facebookun, pa edhe kur la Harvardin. Pra më qënë si ka. Nuk la të lartën e Gjirokastrës. Po qënë si ka. Asë Aleksandr Gjuvani. Këtu thonë kur do të aftosh cakon të bëjmë disa pyetje. Do më bëj. Hajde më bëni mua ato pyetje se përgjigje mund vend të cakos se jam fansi çmend. Madhe, edhe cakua donte të vinte, po ç'është e vërteta bëhet shumë rrëmuje, domethënë se pastaj bëhet emisioni vetëm në një nivel, jo po ufo, ne s'dem, s'dem vetëm ufo, duam vetëm kuriozitet të udhëtime e gjëra të bukura, e kupton? Sa ai na thot pastaj jetojnë në ekzistojnë ufo tot. Edhe unë si them dot që nuk ekzistojnë, se ai më thotë i pandrejtuar. I pandrejtuar, se çfarë të gjëra të tilla. I pa iluminuar. A është hëna solid apo plazm? Nuk e di po ditë sa njerë që janë plazm fare. Edhe në gjera tira që kanë dodur ladies në gjënë, me që se po thonim, nuk e di, ja, deftojmë, ja, pjesë një Donaldin. Për gjera që të pjesë një të cakon.
Ja ku e keni? Më pyesni. Ja ku të thotë marrësh, po janë solid apo plazm të? Plazmës, la, ana është një kështu, një dritë, një ledë vendosur edhe bie ndonjëherë, ana kishte një herë para një 30.000 viteve, sipas Cakos edhe kanë ndryruar, kanë dhënë hënën e re. Kjo është ana e re që shohim ne. Nuk është shumë larg nga toka sipas Cakos prap. Unë do të pyes Cakon se si bëhet vrimë në ujë. Pa shpjegoj unë vla. Se me sa po shoh që je edhe nga zona jonë, domethënë zona ime dhe Cakos, duke që je korçar. Fute gishtin. Edhe sa po ke bërë një vrimë në ujë, po do të futesh gishtin e dur, se po fute për shembull gishtin e vogël, s'ke ndritur gjë, nuk bëhet vrimë. Hare, që keqë që ishte? Yeah, okay. Po shtu bëtë, ova. Okay. Fut gishtin e bëtë vrima në. Ishte dur. Nikola Tesla. Hama, që ka bërë? Thoshte atere që kam kryuar, thoshte një reze që mund të vras ushtrit të tëra. Ai më lese mashtrime e tëre. Po këshu thoshte ai tipi? Po mira, i shumë gjara ka thënë, jo po kam harikusin e vajtë. Do bërë Terminatori 4. Jo, më falë, si që e në këto? Terminatori pra, që thot një ushtri. Kotë më janë manovra këto, jo po Tesla shpiku atë korentin me valë këshu. Po da kesh pikur lato, kesh dalë që atere, nuk vinde 2024, as ka dalë akoma. Edhe Arkimet dikë shoth është e ma. Kush? Arkimet. Po, Arkimet, Arkimeti, apo Arkimet Lushaj? Arkimeti, Arkimeti. Ai që bërja të me xham, që i gjithë djeli afrojnë në një vënd, që i diqte. Këthen të kështu, edhe u dërgonte një lësit që ndesë cigarin, ose një gjë, një zjarë që mund të ndezësh me xham, për ke barasyshe. Edhe ndisë të kështu. Tak, atje, doni ta bëni, por do t'i gjesh fiks në momentin që janë, dhe gjitha këto nese janë, ma bete tjera, ato nese unë më thash që kanë ndodhur. Në gjërat të tjera që kanë ndodhur në botë edhe doja të thosha, është për James Bondi. Kush deluan të James Bondi? Ai mo... Thomas Shelby, mo Müller, se vetëm jemi një amagre. Thomas Müller. Jo, Müller. Murphy apo Müller? Ai, Kylian... Mbappé. E ku di unë si e ka? Ku di unë Kylian Müller? Ku di unë si e ka? A i do t'a lozi? Po, që është... James Bondin. Po pret... Donaldi po pret pyetje. Kush ka kalu Covid? I është tërmru fityra, thot njëri. Po tërë kanë kaluar Covid. Po nga një anë... Po tërë kemi kaluar Covidin. Gjithë kanë kalu. Izolim, asë nuk takoshim njerëz. Ja, tërë ke kaluar. Ja, ekstrovertët takoshim njerëz. Ne ku ta gjeni, mos takoni njerëz. Introvertët. Kush ta që takoshim njerëz? Online. O, si e mirë. Kemi që në karantinë, unë jashtë me gjenje, mo plak. I kësa gjithë një mënyrë. E modifikojnë, a me një alejnë që ishte një orarëse. Edhe çdo një orë futsa e modifikojnë në telefon. Edhe më zinë të policia. A ta shikam dalë, i thoshon. E shkoni në orën, që do thoshtë? Me? I bëjnë atë. Se dilje me leje? Me leje dilje atë. Dhe me një lejnë e Elbenia, një pjesëtari familje si të dilë të të bëndë ato pazare. Unë du të qoshan 4 mjesit, pas të e nërë një dishë. Po ta shi nga shpia i me babi dilë të që i mërë të ato edhe mbe qa pa leje. Unë që bëja, mërë janë lejnë e babit, e kaloja bëja ati nga emri babit e mi emri tim, ndrojnë ato ditë lindje të ara numrin personal që du shim druar ato, ati e mësoja numrin personal të ID-s ti me unë. E s'kullohë më në fund. Ndrojnë orën, sa është orat ashi? Që nga 12 për në qëret. E veqëm 12 unë e logarit një, mund t'i isha poshtë. Ku i pash policët për e të fundit, i pash ku di unë në Xhamlik. Gjerë Xhamlik më bëshe një qërekore mua, thak, po, po ty të shje pas ke marë, thoshte. E, po të shje mora, sepse kësha një pun poshte. Bra. Kam qënë poshte, i thosha mu. Që të bëshe, man. A, që përgjë keqë? E bëri keqë farë atërë, kërë kujtoj kërë në Covidit, kërë i atërë në njërë në balkon, që kishe qa bëjmë, do dilje, do dilje, do dilje, po që do bëjmë, sa s'kjo kalla për në ambulancë, sa s'jarë fikse, polici, kaos, të thoshe ti qa po bëjt, plasi lufta këtu. Thoshe ti mbarovi, do me mori fund kjo vënd, njerës të që orientuar, njerës që thrisnin e qanin e uuuu, si ishte asaj kohë. E kam thot e kërë koma telefonin e qunave të Londrës, thot. E kam, e përdora të hënën dhe të martën, po. Në mërkurën e tentin rash dhe unë në drogën e quajtur internet. Edhe e bukur është të kur i bjeta i numri të ai telefoni, nuk ta pas atë, do me thënë. Mirë këta tjerit vjen si lënd fare, po i që s'ka si lënd që... Po e kolla, u se që gjeti do një të flisë një telefon të rritin, e ka mos më mirë një telefon. Po i marrë në telefon duan, flasë në telefon njerës, marrë në telefon. I kolla, lëna një ratë. Urgjensë, për urgjensë është telefoni, urgjensë. Urgjensë. Marrë në telefon, që kemi, mirë, hë më thuaj. Jo, e që thashë që kemi. Për më bla unë sot. Jul Cezari. Anja. E morën peng piratët. E morën peng piratët, aha. Kështë e vetër takon të atë Kleopatrën, edhe atje diku rrugës, e këtonë. Një të mërtyrë, ata e morën peng. Uop,
çfarë të pëlqen në sport ekstrem? Të rri vëlla, më sy i hapur. Sporti ekstrem, shumë ekstrem. Edhe kërkuan kështu lek. I shkruajtën në Romës i thanë duam ku diun kaq lek. Edhe ky u ofendua. U tha kërkonim shumë lek, u tha. A që kërkoni për mua, ka su vjetër? Që vi rëndë, më rëndë, po pas kënë qënë edhe pësëzër, më. Dhe pasi e liruan me ato lekët, i kapi edhe i kryzoj. Normal. Po dije se aty... Shkëtën që po kërkuat pak do vrasu, tha. Edhe i vrasu se kërkuat pak. Po mirë, fali qik. Që se më të kërkoja shumë, mu prap të më kryzon të aj. Se i vodha pasurin unë aty. Jo, se vodha ti a vodhe Romës a vrasi, si ka të tja, se kryetarë shteti që. Ja, po pësin këtu e vran kur e morën penga, po. I thanë, ose do vrasëm, ose do të... Do të vrasëm. Ose do të vrasëm, edhe në fund e vranë, si që dini edhe kjo këthia dhe i vrahu më vrahu. Po, ata piratët, thot njëri, ishin budala një fare, thot. Në vënd të ikini sa më largë, gaj shumë, sa morën lekët, i vajten afer në i lokale dhe filluan pinin edhe. Po, edhe e gjetën. Po, hoqë. Sepse i gjeti atje duke pirë, kupton, e morën lekët atje. Kjo është një pyetje direkte për çat tipin me analizat e tij. Kush do fitoj, thot Bideni apo Trumpi? Un Bideni apo Trumpi? Hë? Pse ata të dy janë? Po. Ata dy janë. Ata të dy dolën. Na keq e mos më keq. Na keq më keq. Kush mendon se do fitoj? Bideni. Që na një familje. Biden. Biden, se Trumpi nuk e marrin dot seriozisht. Edhe e marrën Bidenin seriozisht. Pa nese. Kjo tregon që çat tipi është komplet jashtë linjës politike, jashtë realitetit. Më fali që ku më interesoj njërë politika mua? Vla, njëri ju nuk interesoj vetëm për rilësa, vla, interesoj të për mbarvajtje në politike në botë. Se qëfar do të sjeli 2025 aty për shëmbull? A je kurios të adish për shëmbull që po vazhdoj, pa e mori Bideni, do ketë lufte, pa e mori Trumpi, do ndaloj për shëmbull? Varia po Trump ishe vende vetë, nuk është se... Po jo, jo, normalja, se për ty mjafton të mos prishet e kjo s'ka me qofte atyre, të tjera t'ja në regu. Po jo, thjesht për faktin që Trumpi ka bërë, dhe më thënë, edhe jepet mundësia për të kandiduar për seri, unë nuk e marrë të seriosisht. Kisha më shumë për mërëndim politik, po. Ja, putën një se marrë do të seriosisht, okej. Anyway, mi afton thash, që ty mos të prishet kjo s'ka me qofte, atje në pazar i ri, se po të prishet atë morim qafti, pa Trumpi e Bideni, të vi kush të vi. Unë mendoj se janë kara juzlëqe edhe një loj, ne, prap një loj bukën dhe ham. Kthejmi të Cezari që është gjithë më interesante. Se kjo në ndimo në jetë më për para. Cezari që 20 vjeç kur e morën, që unë pjota dhe qëfar në dhja, që 20 vjeç kur e morën peng. Edhe do të thënë ata morën job ata piratët se kishte shumë piratë mes dheu, gjithmonë urra me varka njëra tjetrën. Ka qenë periudha e anive, sipas titullit që kishte. Ky ishte djali një pasani ku ka qe, kupton? Nuk është se qe akoma Cezar, edhe kur u hoqi qafën më mbrapa. Po ku dinin ata 20 vjeç ku ju thoshte i kërcononte njëra tjetrën bla bla bla. Ndaj nuk kërkuan më shumë lek ata, po ky u tha, kërkoni më shumë. Por pirat kishte shumë në ato kohë nëpër mes dhe edhe hoqi këta qafe ky gjeti njerëzit e sakt njëra tjetrën, po nuk hoqi dot qafe të gjithë piratët. Piratët i hoqi qafe më mrapa Pompei, si që dini, 20 vjet më mrapa, bërna vitit, direkt. Bërna një vit, i hoqi qafe tër piratët e mesdheut. Të tër. Pa shu bërë dhe. Kërkojnë pak legenët. Të tër, ta mërnin pra pengët i thoshin duham 6.000 leks. Zorri të tër avarkat në përkëshu, në për portet të ndryshme, gjej rrugës e vre. Bërna një vit i shduku të tër. Dole, bam. Okej. E tha, we got a problem, e tha, kill the problem. Opa, hoqi nana. Po pse do gjithmonë ekstremiteti i tepërt? Hajt, ma. Po tani, gjërat më të bukura në botë janë bërë me ekstremitet, vla. Nuk janë bërë, do me thënë, o, e bën familjen ose e bën, nuk është se preke gjysëm edhe do të bëjë. O, e bën ose e bën. O, dhe marrësh lekun të azëm, mos dhe marrësh, e këtëm, do të afroj tjetëri të të bëjë ajer njërën tjetër. O, do vishësh ose do vishësh, në fund fundit, dhe të 90% që shumë herë nuk mjaftone. Ja, marrësh. Të vesh deri te kufiri atë në, se ka kaluar kufirin. Të vesh me këmbë deri këtu në Elbasan, jo, duhet të kalosh kufirin në anë tjetër. Na marrësh. Interesante. Po, ç'është njëri. Tani thot edhe un pirat do bëhesh, thot. Kur po çfarë thot? Ah, edhe un pirat do bëhesh apo ti ishan ato kohë, thot. Po. Edhe ç'a tipi. Po edhe ç'a tipi do bësh. Qofte ver, aha, bira. Kur reciton edhe poezi thoshte. Cezari aty thoshte kur e kapën. Po. E reciton ta. Balada pirate, jo pa këta. E mërë që atip djali, mërë që atip djali. Edhe nuk e bënë më asë njëherë, thot. Po normali se i vrau kjo si dhe. Që atip? A njërë, që dhe, të ndryshe e jetën, ha? Once upon a time, 2020, doli kjo gjëja gjatë që kemi ne.
Po? Edhe tha, nga ky moment karantinë, tha, bam, edhe kemi qenë fiks në kjo kokë. Mars ka qenë dikur. Ti ishim këtu brenda ne, jo karantinë të bëj, po. Para 3 vitesh, a 4 vitesh ne kemi qenë fiks në karantinë, të izoluar. Po. Në këtë datë. Qose del nesër, ko, t'ja dha truri. Ha, jepi. Nga ky moment stop qofteve. Po unë gjej gjithmonë mënyrën, lutem shumë. Si. Improvizoj olla, gjithmonë ekziston improvisimi i qofteve. Si do improvizosh, na i thuaj. Si? Mish të grir? Jo, jo. Po po të gjeti burg valla. Olla, në shtëpi time jam në karantinë. Qoftja ka arom karakteristike të vinë të gjejnë. Po të spionuan burg. Si do ja bësh po të them pa qofte? Nuk po themi stop kioskave të qofteve. Stop qofteve në përgjithësi valla. Nuk do ekzistojmë më mish i grir. Do të thotë prit një moment, ti po m'jep mishi se ti po e bë X. Mishi nuk hahet. Po valla. Nuk hahet. Treshi mbi X, R, katra. Qofte një moment. Y baras me alfa. Një moment. Një moment se di që po kështu. Qas kupton, thash, stop qofteve më valla. Mirë, do kalit e pula. Pa ha më këtë më thuaj. Do kalit e pula valla. Po ti e di si e thu do të thon. Stop një qofte lutem. Ti e di si më thu, sikur nuk e përtongur mish, do më bëvë vegetarian se s'bë. Nuk do hash më mish, jo. Donaldi dhe dhe pas ka mëndjen dhe qofte dhe të bira. Vetëm Donaldi se ka mëndjen. As njëra nga ato dyja. Hajde kalo thot në parku. Se kemi tre qofte thot. Posht në parku i autobuzave. Ka të zgarat. Jo, ka tre zgara. Fal, jo tre qofte. Si thot të cish më lart. O qa tip, hajde këte nga parku. Se kemi tre zgara korçare thot. E di ku jam. Se qëve zgara korçare më Allah. Po, ili se tonë më lak. I keni qofte të mija. Qa të bëjt ashi? Si ta themon, njëri është më shumë filozofi, tjetëri është më shumë psikologi edhe, edhe politik dhe ridiku. Kështu që si janë për krasin. Po, po ju lë pash din Elbasan, thot njëri, bravo. Po, të pash din Elbasan, së më përshëndet, e jo, pas më the. Jo, kë, zgarat më të mira janë në Korçë, thot, mos hanë tira, më vajgjënot vesh në Korçë, thot, ja. O, e të ishte dita i birës, no, si bje, festa i birës në Korçë, u. Se ku është festa i birës? Në... Tepelena. Si të pëllen. Okej. Ha, më që ti fitra mirë. Okej. Mirë, shef, këtë drejt. Gjërat e mira që ka ndodhur këtë javë, ladies and gentlemen. Let's go. Në botë. Janë ulur shumë numrat e njerëzve me kancer në UK. Oh, shumë mirë. Shumë gjë e mirë. E jullë, të kanë parë në freskë, va. Mos të thotë të kam parë të kafja. Po ku po? Dhe në kamës, dhe në Paskuqan. Kombinat, Paskuqan. Paskuqan mund ta shkoni çdo javë. Paskuqan. Kalon atje Juli. Me edhe me orar. Edhe me orar po doni ti, u japim orarin dilni atje. Kualiteti i ajrit është rregulluar vitet e fundit dhe kanë zbuluar këtë javë është shumë më mirë nga krahasim me 2300 deri 2019-ën. Oh. Po. Është përmirësuar. Ne kanë hapur më shumë vende biçikletash në gjithë botën. Edhe gjetën disa korale të cilat rriten më shpejt nga ato që i heqin, se i heqin edhe i shesin e ditë si bëjnë. Në lajme të reja, Skocia ka hedhur më shumë këshu, jo po uqër, jo po këtë unë, që ka hedhur, ka hedhur si unë kjure, dhel pra gjëra në, sepse i kishin heqë për pare, kishin pare. Kafshtegra. Kafshtegra të ndryshme. Po, kanë hedhur të anglezë, atje për dalë. Edhe në lajme të tjera, Shqiponjat kanë zbritur deri në Toronto, deri në qendër Toronto. Jo. Ne zvinim më përpara, po po. Se mbytyshin nga. Emigrimi Shqiponjave, sa bukur. Po, edhe shumë lajme të tjera. Edhe gjetën këtë vit kanë votuar se gjithmonë votonin Finlandën, Finlandën që kanë votuar shtetin më të më të lumtur botë, ka thoni. Shqiprin. Po leo të bëjmë kështu ne ankohemi këtë lumë. Holanda është shteti më i lumtur, është shteti me mental well-being, me mirëqenie mendore më të madhe, domethënë nuk është ai indeksi tjetër. Kush është Holanda? Sweden. Kush? Është Republika Dominikane. Oh. Po. Më i lumtur. Në lajme të tjera të kanë parë në freskë dhe në Elbasan, ndërsa njëri ka bërë foto me ty në Vlorë, edhe në Durrës, njëri që kemi bërë foto ta. Lajm shumë të rëndësishme për ne, po, ç'është vërtet edhe mbathore. Unë gritë që mi bitcoin i thot njëri. Sa vajti? Po, e ma mëndë mëlla. Ju mendoni vërtet se nuk i majmën njerëzit unë. Po, unë i majmën njerëzit. Se do mos po të bëj një fotografi një gjë. Vetëm po të jem duke folur një gjë nuk i majmën. Por i majmën gati dë gjithë njerëzit që takoj. Po i kam parë, e di dhe ku i kam parë, direkt. Pa. Pash njërin kur i qanë Poloni një Shqiptar, opa e kam parë këtë tash. E gjitha fix në që vende kam parë.
E normale që ta ka duke që shqiptar, se duke na heja, po tjetër ma pete. Na njerëzit me kështu, me mirëqenien mendore më të madhe, Republika Dominikane është votuar në numrin 1. Kurse këtu në Shqipëri jo, se këtu ndalon ai tjetri, çfarë bën orë që kalon vjet e bardha se do rrihemi bum bum bum. Ta se do e thoj halla shqiptarë, do filloje. Sri Lanka në vend të dytë, jeton me fal, deri në njëra tjetrën dhe Tanzania në vend të tretë. Shi Tanzania. Nice. Po, në vend të fundit e dikush je. Kush? Shqipëri. Uzbekistani dhe në vend para fundit Anglia. Se anglezët janë tërë tërbuar. Normal e hapën një shtet tërë Australinë që hapën me njerëz vetë meta mendore. Se ati e dërgonin ata të australisë kriminelle. E shumë që i kapë me anglinë sot. Imagino. 61 thot. Ua, pa, kishte ikë një sot. Edhe ata me të mendore janë too much smart për ne sa bën një kontinent të tërë e bën më të zhvilluar se Shqipërinë. Po. Po. Ati no comment për mua. Po, se vranë ata vënda si dhe umërën lekët. Qënë si kam, olla. Sudani Jugosë. Nësë kemi nevojtë vrasim vënda si fare. Po. Kush kanë zirë këto statistika? Qato, qato. Jo, janë statistika botërore këto. Që vendi me mirëqenie më të mirë mendore është Republika Dominikane për këtë vit, në vend dytë Sri Lanka, në vend tretë Tanzania, kurse më të keqit është Uzbekistani dhe në vend dytë në fundit është Anglia. Pa. E kanë bërë këtë testin jo në çdo shtet, e kanë bërë në 71 shtete, sepse këtu donin ta bënin, e kanë bërë me 500,000 veta, donin ta bënin në Shqipëri, por tash jo, kam më çaj kokën edhe nuk e bën dot. Jo, kanë kanë punë, edhe e bën këtë edhe dolën që Republika Dominikane janë njerëzit me mirëqenie mendore më të mirë. Nuk rrihen kot. Si thaj. Tak dalin e marrin një intervistë njëri. Mendim ke femër shqiptare tha. Femër shqiptare janë për se ke fëmijë, ke fëmijë. Nuk ka çaj për intervistën të shfemër. Po. Ja tha grua këtë. Po më Vox Pop. Interviste pra Vox Pop. Vox Pop më bash. Mendim ke për femër shqiptare tha. Jo, ju afrova femër shqiptare janë për t'ja. Jo. Mirë tani, shiko, mungesa kulturës është diçka që e kemi pat në shtetet në vitet përpara, sepse ne s'kemi pat edukim, edhe vazhdojmë ta kemi tani, sepse vërtet na pushtoi Turku në 1400-ën, po na pushtoi trutë, kupton, edhe ne jemi akoma në atë nivel. Ç'ti bëjmë tani, ç'do them? Po, jeta është e thjeshtë pa stres, pra natyrës ndikon pozitivisht për shëndetin mendor. Ç'është e vërteta? Do të bërë një pjesë si të bësh një jetë pa stres. Fare. Nuk është më të bësh pa stres, se stresi është ai që sepse sa më shumë të mendosh do stresohesh më shumë. Sepse nëse ti nuk stresohesh do hash për drek, jo të stresohesh në nivele të ashtu, po nëse ti nuk mendon apo çdo ha për drek, ti nuk ngrihesh të gatuash fare. Kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë për domethënë më moderuar për të thënë nga Juli, domethënë si të bësh një jetë pa stres, se mund ta thuash ndryshe si ti jetosh si budallalla. Një budalla nuk ka stres. Se njëri normal e ka stresin edhe në për maximum. Të ngrën buhi. Po normali më dhe janë ato të mbjetesis. Në qëfë vetëm se ti nuk e stres nuk ngrihesh, të obo bo qa do ha buk. Rria tje, dërsa des në buka. Si koalat. O e di që slothi, jo koalat. Pse nuk bërë i liber jo jullë, të unë duhet ledzoj më shumë, jo të shkuroj më shumë. Të më vërgjete. Shqiptarët janë të babzitur, thot njëri. A ty nuk e vend dyshim. E mbështes atë koment jemi. Duhen atë rrugë. Në info të fushës si ato. Cili vend ham shumë qofte. Në jep dhe ti në një unë them Suedia, po nuk e di për tje. Suedia? Pazari Rilla. Pazari? Është në lokacione. Suedia është, do më thënë, lindja e qofteve. Se aty thot aty është. E ke marrë këtë informacion, brejt. Va, të di me kohën. Stresin merë noizin, thot njëri. Si arruam tani. Ladies and gentlemen, unë them që të bëjmë një video degustimi me 20 lloje qoftesh për shkakun. Po. Dhe bëje? Direkt ola. Ti thjesht do i degustosh kështu. Nuk e di sa lloje qoftësh ekzistojnë. U, po do i bënim, e di si do i bënim? Do i bënim me 30 qofte, të cilat kanë ardhur nga 30 biznese të ndryshme. Po. Edhe çatipi u vë një notë. Si Gordon Ramsay, kjo qofte nuk bë. Po. Tak, 7, tak, 10, tak, 5, tak, 2. Do të jep papar, mendoj. Me sa episode do ta bësh? Me një episod, me një video 10 minuta. Te 40 minuta. E bëjmë. Do shumë organizim. Armenia thot ka më shumë lloje qoftesh. Po. Armenia. Mund të ngrihesh në krevati edhe pasionin tash jo sot. Po, ç'është vërtet Armenia, nuk e di. Po ata që janë me ti thot pse s'dalin në kamerë, thot dalin ja. Në televizor shikoni, e keni emisionin pozitiv tek Aventura TV, kanali 269 platforma Tivo, gjithashtu në YouTube tek aventura.tv mund ta shikoni live ose te webi ton aventura.tv. Gjithashtu në ekran të plot mund ta shikoni edhe në Facebook për shkakun, edhe mund na dëgjoni tek valët e Radio Borçit 108.1. Mm.
Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot, zonja, zotrinj dhe çdo person i ndërmjetshëm. Thot njëri, a ja vle Amerika për jetë? Ku di ulla, jetojnë 300 milion veta atje, si thuati. I çik lëm çdo thosha. Kjo të shkoni Prizren, thot njëri, pse ska Tirana qofte. Edhe kampionati më i madh i qofteve, thot. Jo, jo, do bëjmë një video degustimi. On do isha mbretëlla, çfarë do të bëjmë? Ne ishim këtu me Çatipin. Yes. Ishim këtu me Donaldin. Ladies and gentlemen, në qoftë se jemi mirë, do shihemi përsëri të hënën një uro, një ditë të mbarë. Të mbarë, paçi bëfshi qef, një fundjavë perfekte. Sidomos me relax, me qoftë edhe me piknike. Relaksoni. Qëndroni mirë, hani mirë, pini mirë, kaloni kohë me njerëzit tuaj, kaloni kohë me veten tuaj, mos rrini shumë telefon, se na budallëpsi të telefoni, nuk themu mos rrini fare, mos rrini shumë, dhe bëfshi një jetë sa më të bukur këtë fundjavë, se nga e hëna me shumë mundësi, po patën fuqi, do këthehemi në orën, 8 të mëngjesit tek emisioni. Dhe mos arroni, gjeni në se qatos. Ose 2. Ose 2, s'ka që, sa të keni? Shifemi! Jo sa të keni, sa të keni për të dhenë. Se tani ne mund, këta mund të kenë më shumë, këto mund të bëhet radha atje. Sa të vej nga ana tjetër. Kështu që derisa të dal atje, nejse. Vamos, edhe shihemi tani. Bye bye.